7 kuriozitete për Gjermaninë. Gjermania njihet edhe me emrin Fatherland. Gjermanishtja është gjuhë zyrtare në 5 shtete: Gjermani, Luksemburg, Austri, Zvicër dhe Liechtenstein. Gjermania kufizohet me 9 shtete. Gjermanët e duan shumë bukun. Përpjekja për të arratisur nga burgu është e ligjshme në Gjermani. 1/3 e sipërfaqes së Gjermanisë e zën pyjet. Dhe shtata, çdo shtëpi ka 3 koshat e saj të plerave përkatëse, dhe sicili qytet ka pika të shumta të gjelbërta. A e ke ditur?